Konfirmohet pjesëmarrja e këngëtarit të njohur në Big Brother VIP Albania 5. Ethet e Big Brother VIP Albania tashmë kanë nisur dhe publiku më në fund ka marrë një nga lajmet më të forta të këtij sezoni. Një emër i madh i muzikës shqiptare do t'i bashkohet shtëpisë më të famshme në vend dhe bëhet fjalë për askënd tjetër veçse Shpat Kasapin. Këngëtari i njohur, i cili prej vitesh mbetet një figurë e dashur për publikun, duket se është gati të rikthehet fuqishëm në qendër të vëmendjes. Mirëpo, këtë herë jo me këngë të reja, por duke hyrë në një realitet plot kamera, dinamikë, intriga dhe emocione 24 orë në 24. Sipas burimeve ekskluzive të showbizit shqiptar, marrëveshja mes Shpat Kasapit dhe produksionit është finalizuar me sukses. Negociatat që prej kohësh përfliteshin në Tiranë, më në fund kanë marrë vulën e konfirmimit dhe ftesa është pranuar zyrtarisht nga artisti. Pjesëmarrja e Shpatit pritet të sjellë energji të re, atmosferë ndryshe dhe padyshim shumë vëmendje në edicionin e ri të Big Brother VIP. Ai është një emër që ka pasur gjithmonë impakt, histori, fansa besnik dhe një karrierë të gjatë që e ka mbajtur në krye të showbizit shqiptar për më shumë se dy dekada. Publiku tani mezi pret të shohë versionin e vërtetë të Shpat Kasapit, personalitetin e tij jashtë skenës, mënyrën si komunikon, si përshtatet dhe si do të përballet me sfidat brenda shtëpisë. Ky konfirmim është një surprizë e madhe dhe shumë e këndshme për fansat e tij, të cilët për herë të parë do ta shohin artistin në një dimension krejt të ri, më të sinqertë, më natyral dhe më pranë publikut se kurrë më parë. Big Brother VIP Albania 5 sapo u bë edhe më interesant. Mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin tonë për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!